Një nga kuzhina e Irit, sot kam vendosur me ndo edhe një recetë shumë nërvojshme dhe shumë kërkuar prej motrave. Është një recetë naturale, shumë me efekt edhe kur të provoni vetë, e shifni vetë efektin. Çdo recetë që postoj, them gjithmonë, ju që provoni, bindeni vetë. Për çka është kjo recetë edhe çka na nevojitet, ju të regoj tash. Spori, përmendin për bërësit. Nevojitet një lugë të gjelës me mjolt, një të kuq të vezë, longun e një limonit dhe dy lugë të gjelës me vaj ulliri. Për çka na nevojitet, kjo recetë është për gjitha motrat, në përgjithësi, sidomos për neve që i kemi flokt e shatirata ose flokt të bardhat, qelura me blonsh që i kemi ekstrem të thota. Si ta përgatitim këtë moskë, bismillah, fillojna. Është një moskë fenomenale, me të vërtetë që ja vlen ta përgatitim secila prej neve. Është një moskë natyrale, me përbërës natyral edhe shumë efektive. Bismillah, fillojna me përgatitjen. Tashti, e morrim të kuq të vezë e qesim tek mjolta. Pra vetëm të kuq të vezë e bashkojna me një lukë të gjelës mjoltë. Hedhim lëngun e një limonit. Lëngu i limonit është shumë i shëndetshëm, po ashtu është për shkëlqimin e flokëve. Ju jep një shkëlqim, për ndryshe një vizlim shumë të mirë. Tashti e morrim vajin e ullirit, pra dy lugë të gjelës me vaj ulliri. Nëse keni edhe vaj ricini, dyja të banë pra. Edhe vaj ulliri është shumë i shëndetshëm, po ashtu. Hedhim edhe vajin, edhe i përzina të gjithë këta përbërës së bashku. E kemi përzi edhe moskën për flokët ekstrem të thota, gjithë përbërësit së bashku, përdorimin e bëni kështu. Mas miri është kur kemi pushim, shembol ditën e djel e kemi pushim edhe është mirë që të qëndroj moska për shumë orë në flok. Sa ma shumë qëndroj me orë, aqë ma mirë, pra është për flokun tuaj. Unë po thamë mundeni me përgadit gjdo herë, gjdo ditë tjavës, por për më qëndru mas shumë ti, sepse punojna dhe nuk kemi ko shumë me long flok. Kështu që mas mire është kur kemi pushim, jemi të shpia, është jetë fjalla me thonë pushim, sepse ne nuk pushojnë asë një herë, asë një femër, edhe përsi kemi pushim, normal dihet se fundjavën, si do mas, si që themi ne, duhet mi hi banes, jo që na dëtyron dikush, por e mbojna vetë pas tërtin, me la, me shpërla, me fshi, si gjdo motër tjetër, kështu që e përgadit një këtë moskë, i lyni, si do mas, mojët e flakve, ku janë plasaritura, ose ju buhen shumë të elektrizume, edhe rronjët për ashtu, krejt flakt. Vetem, kryesoria është mojët që ju rrinë të thota, sepse prej blonjët mas shumëti buhen pra mojët e thota edhe buhen si të elektrizume. Kështu që kjo moskë, me dëvërtit, keni më bindë vetë edhe shifni, keni më mshkru. E leni pra në flakë, sa orë që mundeni pra me qëndru. 2-3 orë, 4 orë, 5 orë, sa ju keni pushim edhe nuk deli shambull jashtë, i leni ashtu e mboni moskën e flok, i mbështjelni flokt me një pëshkir, ose me foljit kuzhinës plastik që është, për mos me juro flokt ftyrës, edhe normal i pastroni mandej flokt me shamponin që përdorni gjithmonë, e shifni efektin, bindeni vetë, sa mirë kanë një buflak të buta, edhe nuk keni mi posë mo të thota, si kur me parë. Vetëm me këta përbërsë, natural që ja vlenë, se cila prej nesh me përdurë. Juve përshëndesë për zëmërsështë, të isha të ndoj edhe këtë recetë të shumë kërkuar prej motrave, që ja vlenë të përgadit një faleminderit për përkrohen që ma beni, faleminderit për komentet të bukura, deri në recetën e rrogës nga kuzhina e Irit, ju them miru po fshim.